Të liqikues të nderuar, mirë mbrëma, jeni me edicionin informativ në portalin Presheva.com, ju njohim ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Shqipri Marifi, shqiptarët e Luginës e dëshirojnë bashkangjitjen me Kosovë pa shkëmbim territoresh. Të rinjtë Preshevar në vitin 2016 i tha një të keqës në vend duke organizuar politikisht me alternativën. Në Gjadaci, biblioteka e Preshevës çdo vit do të pajisit me botimet e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Shqiptarët e Luginës Preshevës e dëshirojnë bashkangjitjen e Republikës Kosovës pa shkëmbim territoresh dhe pa cenim të raportit me ndërkombëtarët. Ka thënë kështu në emisionin Dosier Shqipri Marifi, kryetari i komunës së Preshevës. Sipas Arifit, bashkangjitja me Republikën e Kosovës mund ndodh vetëm nëse nuk cenohet tërësia territoriale e Luginës Preshevës, ka thënë Arifi. Jeni të kënaqur me atë çka është përfshirë në platformë, në grup negociator, marë parasysh në grup negociator është kërkuar e reciprocitet apo në platformë, realisht grupi negociator, por jeni të kënaqëm pasi që është kërkuar, presidenti ka kërkuar tjetë edhe korrigjimi kufive. Normalisht në e kemi definuar prej në startu në kam qenë me një qendrim më të diferencuar ndaj këtë kësa çështje dhe kam qenë më ti them kënë jena mundu me bërë një politik reale dhe real politik në drejtim të mundësive dhe të cëtë ekzistojnë. Kemi definuar kërkeset e tona me minimal dhe maksimal. Minimal kërkesa është reciprociteti, maksimal kërkesa jonja shqiptarve të Luginës e Preshevës është bashkangjitja me Republikën e Kosovës. Por e ndëlidhe me kushte, kemi thënë që bashkangjitja vetëm mund të ndodhë në qoftë se nuk cenohet tërësia e Luginës së Preshevës, në qoftë se të gjithë shkojmë me Republikën e Kosovës, atëherë është okay, në qoftë se një pjesë e jonja popullatës së shqiptarëve të Luginës së Preshevës mbetet në Serbi, nuk jemi për këtë. Në qoftë se nuk bëjmë shkëmbim territorish, edhe këtë e kemi thonë, atëherë na jemi për bashkangjitje me Kosovën. Po në qoftë se shkojmë në shkëmbim, na nuk jemi për këtë. Edhe sidomos në qoftë se cënojmë miqësime ndërkombëtarët, edhe nuk e kemi mrenda vendimi që ne me qenë pjesë e Kosovës, atëherë edhe na nuk mund të qenë pro asaj që jemi me Kosovën. Kështu që në këtë drejtim kemi bërë një politikë më reale dhe kemi nisë prej asaj që shka është e mund që mu realizu minimalisht e shka është aja maksimale. Minimalisht është reciprociteti, unë mendoj se aja të cënë e ka një sërb në Republikën e Kosovës du të ketë minimum jo vetëm një shqiptar në Republikën e Serbijës, po të gjitha minoritetet në Republikën e Serbijës. Në konferencën ndërkombëtare, Lipim Prishtina, kryetari i komunës së Preshevës Shqipri Marifi, ishte në cilësinë e panelistit. Arifi, para të pranishme, foli për përvojët e tia në sferën e biznesit dhe politikës, si një i ri i ardhur nga diaspora në komunën më të pashzhvilluar në Serbi. Në fjalimin e ti, para të rinjve, konfirmoi se të rinjtë Preshevar në vitin 2016 i than jo të keqës në vend, duke u organizuar politikisht dhe nxjerr një frymë të re, cile ishte e pa imaginuar për lideret e vjetër politik në Luginë Preshevës. Në konferencën ndërkombëtare Lipim Prishtina, kryetari i komunës Preshevës Shqipri Marifi, ishte në cilësinë e panelistit. Arifi, para të pranishme, foli për përvojët e tij në sferën e biznesit dhe politikës si një i ri ardhur nga diaspora në komunën më të pashzhvilluar në Serbi. Në fjalimin e tij para të rinjve, konfirmoi se të rinjtë Preshevar në vitin 2016 i than jo të keqës në vend, duke u organizuar politikisht dhe nxjerr një frymë të re, e cile ishte e pa imaginuar për liderët e vjetër politik në Luginë Preshevës. Së pari, duhet kemi besim në vetën tonë, që të kemi sukses në pikë synime që i vëmë vetës, ka thënë ndër të tjera kryetari komunës Shqipri Marifi. Praktika 2015 deri 2019 në Preshevë është një praktikë e cila u zhvillua në mikrokosmos, por e cila mund të reflektohet në makrokosmos, siç është Kosova, Shqipëria, siç është edhe Maqedonia, por edhe gjithë vendet e rajonit tonë. Aja e cila ka ndodhë për shemë është që të rritë të rejtë kanë pasë njëhtë me atë që një majtë të gjeratë dhe një ka zunë se ku duhet të shkojnë dhe shka duhet të bëjnë. Ka pasë lidhje me atë që kanë dalë prej fazës e analizës në drejtës e implementimit të asat të cilën e ka vendosën dhe kohën e tërë. Ka pasë me atë që të luftojnë për të rejtë të tërë dhe jështë të kërpojnë të djapë të kush rejtën të tërë. Dhe ka pasë lidhje me atë që të rritë e kanë pasë mjaftë ma të shohin gjithë një figurë të reja të vjetra politike dhe ullheqese të vendit tonë,
Gjithë këto e akumuluar në një moment, kur pastaj e organizuar një iniciativë e përmirë dhe të reve, e cila ka përfunduar një parti politike, e cila ka përfunduar pastaj në vëllëheqet e komunës së Preshevës. Unë jam partës e kësaj iniciative, jam 43 vjeçar, jam më i vjetri në parti. Gjasë për një një fundë. Unë nuk mendoj se kjo është diçka e cila nuk mund të arrihet në gjitha vendet e tjera. Ne e shohim në një ministër i cili është i ri. Por shumë ne e shohim politikanë të cilët janë të vjetër, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni. Unë gjithashtu nuk mendoj se kjo është diçka e cila ti duhesh në start ta dish se ku do të në fund. Nuk mendoj kjo. Nuk mendoj se të fush mundet me shënuar në mënyrë shkencore, rrugën, si me adhi, dhere të një ndryshim të cilën të rritë të bëjë. Unë nuk e mendoj se o studenti para të 8 viteve, gje e kemi pasën ditën, e cila ka shënuar aktivitetin e studentëve në Prishtinë të të njëshën. Nuk me mendoj se ata të rritë dhe të reja studentët në asu kohë, e kanë ditë sa të pëmënejnë. Nuk me mendoj gjithashtu që edhe kanë pësu se 2019 në një nësipat të tje së qenë. Atë të cëllë sistemi, në gjithë rajonin tonë, ne e rajonin është besimi. Unë e mendoj se besimi nuk është vetëm qyshe që është politike, po është edhe qyshe e biznesë, është e ekonomijës, është e shëqërisë, është aspekti sociale. Në gjithë një fejtë ku ju jemi të angazhuar në një formë për tjetër, unë e mendoj se du të kemi njerë besimi. Besimin, pikse pare do të kemë. Pasi e posedoni besimin që mund të arrimi një shka, për arsimi se këtë sistemin e me në thotë mos të besu, mos besoni se ju mund një organizu e me urcu të atërnishë një sistem diskriminus dhe shqiptarë. A i ka inkurajuar të rinë se ata janë e armja e rajonit me që janë më të përgatitur profesionalisht dhe në hap me kohën. Ndrojmë temën informacioneve, drejtori i bibliotekës së qytetit Reshad Neziri me bashkëpunëtorët e tij kanë vizituar Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Republikës së Kosovës. Gjatë kësaj vizite, ata janë prit nga kryetari i ashakut, akademiku Nexhat Daci. Në këtë takim, është diskutuar për bashkëpunimin e ndërsjellë me theks të veçantë, pasurimin e bibliotekës së qytetit me botimet e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Akademiku Nexhat Daci ka shpreh ndihmën e parazer për bibliotekën e Preshevës, duke konfirmuar që tani e tutje çdo vit ashaku do ndaj një fond librash, kryesisht botimet të tyre shkencore. Drejtori bibliotekës qytetit Reshad Neziri me bashkëpunëtorët e tij kanë vizituar Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Republikës Kosovës. Gjatë kësaj vizite, ato u pritën nga kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, akademiku Nexhat Daci. Këtë takim është diskutu për bashkëpunimin e ndërsjellë me theks të veçantë pasurimin e bibliotekës qytetit me butimet e ashakut. Akademiku Nexhat Daci ka shpreh ndihmën e parazer për bibliotekën e Preshevës, duke konfirmuar që tani e tutje, çdo vit, Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës do ndajë një fond librash, kryesisht botimet të tyre shkencore. Gjatë takimit është arrit marrëveshje edhe për bashkëpunime të tjera profesionale. Në ndërkohë, është zhvilluar takim edhe me drejtorin e bibliotekës në departamentin e bibliotekës dhe arkivit të ashakut, Hilmi Zogjani. Gjatë këtij takimi, drejtori Zogjani është dorëzuar edhe zyrtarisht kërkesa për fondin e librave. Ndërkaq, temë kryesore e takimit ka qenë inkuadrimin sistemin COBIS, ku Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës tashmë është antarësuar. Ata kanë mbetë mahnitur edhe me suksesin e bibliotekës Mehmet Jusufi në antarësimin e sistemit COBIS, kur dihet se në Kosovë antarësimi i parë është ai i ashakut. Në këtë diskutim, u shkëmbyen përvojat mes administratorit COBIS Hasan Asani dhe dy përfaqësuesve të ashakut. Drejtuesit e bibliotekës Mehmet Jusufi po ashtu kanë vizituar edhe bibliotekën e qytetit të Gjilanit Fansilja Noli, ku janë takuar me drejtorin Qazim Azizi. Edhe këtu është konfirmuar bashkëpunimi ndërsjellë, sidomos përmes projekteve të ndryshme profesionale. Blen theksohet se biblioteka e Preshevës në mënyrë progresive është ngjitur lart në avancimin e bibliotekës, duke u radhitur në nivel me bibliotekat kombëtare të shteteve të rajonit.
Në mbledhjen e fundit, kuvendit komunal Bujanocit, këshulltari nga radhët e partisë për veprim demokratik Ekrem Gjemajli paraqiti çështjen e ambulantës në fshatin Letovic, e cila që nga ndërtimi objektit të ri 6 vite më parë, asnjëherë nuk është lëshuar në funksion. Lela Jovanović në përgjigjen e saj ka thënë se në këtë moment nuk do të hapet ambulanta në Letovic, për shkak se nuk i plotëson gjitha parametrat e nevojshme për hapjen e një ambulante, kështu që ambulanta në Letovic nuk e ka dritën jeshile për hapje, ka thënë drejtoresha Jovanović. Në mbledhjen e fundit kuvendit komunal Bujanocit, këshilltari nga radhët e partisë për veprim demokratik Ekrem Gjemajli paraqiti çështjen e ambulantës në fshatin Letovic, e cila që nga ndërtimi objektit të ri 6 vite më parë asnjëherë nuk është lëshuar në funksion. Gjemajli ka kërkuar nga drejtoresha e shtëpisë shëndete që t'jap sqarim pse nuk po hapet ambulanta në fshatin Letovic, nga se sipas tij Ministria Shëndetësisë ka dhënë sqarimin e saj se kompetencat për hapjen ambulantës janë duar të drejtoreshës. Lela Jovanović, në përgjigjen e saj, ka thënë se në këtë moment nuk do të hapet ambulanta në Letovic për shkak se nuk i plotëson gjitha parametrat e nevojshme për hapjen e një ambulante, largësia nga ambulanta më e afërt, numri i banorëve dhe shumë parametra të tjerë. Kështu që ambulanta në Letovic nuk e ka dritën jeshile për hapje, ka thënë Jovanović. Sipas këshilltarit nga Letovica, Ministria Shëndetësisë e këshillon që lidhur me këtë çështje të drejtohet shtëpisë së shëndetit dhe themeluesit, që në këtë rast është pushteti lokal i Bujanocit, kurse sa i përket kushteve. Objekti sipas Gjemajlit i plotëson ato si nga ana sanitare, por edhe nga ana teknike, vetëm se duhet pajisur me pajisjet përkatëse. Policia në Prokuplje ka konfiskuar më shumë se 50 kg heroin dhe i arrestuari me iniciale DS 41 vjeç nga Merroshina për shkak dyshimi se ka kryer vepër penale, kishte kryer prodhimin dhe tregtimin e paautorizuar të lëndëve narkotike, njofton policia, transmeton Preshevakom. Policia në Prokuplje konfiskuan më shumë se 50 kg heroin dhe arrestuan DS 41 vjeçar nga Merroshina për shkak dyshimi se ka kryer vepër penale, kishte kryer prodhimin dhe tregtimin e paautorizuar të lëndëve narkotike, njofton policia, transmeton Preshevakom. Policia në një autobus që udhtonte relacionin Bujanoc-Beura gjeti dy pakë me 526 gram heroin të fshehur nga i dyshuari me iniciale DS, i cili kishte fshehur drogën në rroba ngjitur rreth belit me foli nailoni. I dyshuari mbahen para burgim deri 2 tetor dhe do dërgohen në prokurorinë kompetente. Një informacion nga sfera e sportit, basketbolli po tenton që të anulojë ndësitë etnike në Luginën e Preshevës. Një grup adoleshentësh janë bashkuar në një skuadër të quajtur Play 017, duke bërë që në parket të fshihen të gjitha kufijtë. Askush nuk flet për qenit serb, shqiptar apo rom. Të rinjt janë të fokusuar më shumë për mirësimin teknik, pa menduar për tensionet politike që janë në këtë rajon kufitar. Basketbolli po tenton të anuloj ndësit etnike në Luginën e Preshevës. Një grup adoleshentësh janë bashkuar në një skuadër quajtur Play 017, duke bërë që në parket fshihen të gjitha kufit. Askush nuk flet për qenit serb, shqiptar apo rom. Të rinjt janë të fokusuar më shumë në përmirësimin teknik, pa menduar për tensionet politike që janë në këtë rajon kufitar. Është krijuar frika se ndryshimi kufive mund thellojë ndësitë etnike në Ballkan dhe serbët e Preshevës mund të hyjnë brenda kufive të Kosovës, por trajneri i Play 017 Nenad Stajić refuzon që këto spekulime ndërhyjnë tek skuadra. Ky është një klub sportiv, nuk një besim fetar, komsi, ngjyrë, lëkur, politik. Jemi një skuadër, jemi Play 017, kemi të njëjtën qëllim, fitorjen e ndeshjeve, ka thënë ai. Ky është një klub sportiv, nuk një besim fetar, kombësi, ngjyrë, lëkur apo politik. Jemi një skuadër, jemi Play 017 dhe kemi të njëjtin qëllim, fitoren e ndeshjeve. Ndryshe nga skuadrat e tjera në rajon, në këtë klub emri i cilit referohet të një prefiksi telefonik lokal, është krijuar një miqësi e radhë mes sportistëve që vijnë nga komunitete të ndryshme, që janë pjesë e një qyteti ku ndarja është e dukshme. Trajneri hapi dyert dhe ka ofruar respektin e skuadrës së tij. Ishin vitet më të bukura, por edhe më të vështira në jetën time sportive, pasi gjithçka ndodhi më njëherë pas luftës, ka thënë Almir Selimi. Lojtarë si këta serb apo shqiptar në të ardhmen mendojnë të lënë në rajonin dhe të ikin varfërisë, por për momentin ata ndajnë të njëjtën ëndër NBA. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra se përket edicionit informativ në portalin Preshevakom. Ne ju falenderojmë për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.